Nisë këtë të mërkurë në Tiranë ngjarja më e madhe e librit në vend, panairi I librit. Për 5 ditë me radhë pallati I koncerteve do të jetë I mbushur me libra të gjinive dhe temave të ndryshme për të gjitha moshat, ku nuk do të mungojnë edhe tituj të rinj që I bashkohen për herë të parë këtij eventi. Kreu I shoqatës së botuesve shqiptar Petri Tymeri vlerësoi panairin e librit, duke cilësuar atë një sukses të botuesve por edhe të lexuesve. Ky është paneri 26, një gjë që e dim të gjithë, është një sukses I të gjithëve dhe duhet të vlerësoj punën e jashtëzakonshme, përgatitjen dhe seriozitetin e gjithë kolegëve botues, sepse ky në radhë parë është paneri I botuesve dhe jemi ne botuesit që ftojmë pastaj miqtan shkrimtar, përkthyes dhe lexues, sepse lexuesit janë subjekti dhe objekti I këtij paneri të librit. Pa lexuesit nuk do të ishte ky aktivitet kaq I madh, që nga viti në vit është gjithnjë e më I bukur. Ministra e Kulturës Elva Margariti tha se panairi I librit është një element bashkues I shqiptarëve, ndërsa shtoi se do të ndryshohen ligjet për librin. Ndryshe ndoshta nga çfarë mendohet që po pëson libri edhe në, po themi si një problematik globale ajo e mos leximit, në të vërtet në Shqipëri po tregojmë që kemi një fart mirë që po na bashkon gjithve. Jemi në fazën e konsultimit publik të ndryshimeve të ligjit të librit. Edhe kjo vjen si një kërkesë e kohës, vjen si një kërkesë e disa problematikave të ndeshura gjatë vite, dhe pa tjetër që jemi të hapur dhe të dëshiruar madje që të kemi komente tuaja për çfarë libri do duhet të përballet me sfidat edhe se si mund të gjejmë zgjidhjet ligjore në këto ndryshime në ligj. Kështu që më vjen mirë që përkuan të gjitha këto gjëra bashkë edhe që festa e madhe e librit vazhdon edhe po celebrohet. Nga në ti, kreu I bibliotekës kombëtare Piro Misha tha se duen politika për shpërndarjen e librit e nxënësit në të gjithë vendin. Do të jetë një politikë e qartë të mos kthehet në një tregti, por të kthehet interesin e nxënësit të nxitet leximit, aktivizimi I bibliotekave në çdo vend që libri të shkojë te lexuesi. Shqipëria nuk është vetëm Tirana, 2-3 qytete, por ka gjithë qendrat dhe në një gjendje ekonomike njerëzve nuk e bën të mundshëm blerjen e librit, kështu që riaktivizimi, pasurimi, biblioteka që varet nga bashkitë është një prioritet dhe nxitja për ta bërë këtë. Panairi I librit do të shoqërohet me njësër aktivitetesh promovuese, ndërsa më 18 nëntor do të ndahen edhe 4 çmimet e përvitshme për veprat detrare.